Të kalosh kohën e lirë në durës pa shpenzuar para është një problem për të gjitha grupmoshat, veçanërisht pensionistët të cilët në mungesë të hapësirave të dedikuara janë të detyruar të gjejnë shesh pushime pallatësh apo godinash të pabanuara për të qëndruar. Betonizimi i qytetit të Durrësit ka penguar shtimin e sipërfaqeve të gjelbëruara që do të ishin një mundësi ku të moshuar dhe jo vetëm të kalonin kohën e lirë. Vende për moshat të trata nuk ka. Unë banoj ke lagje 17, rruga Zef Serembe. Edhe i shof që gjatë gjithë dhe e se dalin mi fjallë, kalin kohë në lijekë stadium, e të mi fjallë, edhe unë kështë pa vende fare. Nuk kam. Nuk ka. Edhe në, jëse të shumë, edhe në kohë të nërhuzës, jëse të shumë, kur më sabë e kohë, edhe në kohë në nërhuzës, ja sa buhe kanë do vende. Kurse sot nuk me të sep e vend pa o zonë. Edhe shumë kejtë mi fjallë, se unë kam jetu dhe në Itali. Provincët të vogla edhe kishën në kampe, nuk pa themi se ne do të bëhemi si Italia. Po jo i çfare. Këtu ka pak vende, po me shiku më ndje nuk ka vende fare. E na vje shumë keq, për shembull, që fëmijët tonë, apo edhe vetë ne, për shembull, moshë 30 fjalë, që u kalo kohën. Mungesa e vëmendjes në institucioneve ka bërë që mosha e tretë të jetë jo vetëm shtresa me të ardhurat më të ulta mujore, por që mban mbi supe më shumë problematika se të tjerët. Njëra prej të cilave është edhe mungesa e hapësirave të dedikuara për ta.